Presidenti Hashim tha që është paraqitur edhe sot para hetuesve të gjykatës speciale, ku tash 4 ditë po merret në pyetje në lidhje me pretendimet e këtij tribunali ndaj tij. Avokati akredituar nga gjykata speciale, Taulant Hodaj, thotë se intervistimi presidentit Thaçi mund të zgjasë nëse u përgjigjet gjitha pyetjeve të prokurorëve të specialës. Vlerëson se prokuroria speciale ka bërë shkelje të rregullore sepse ka publikuar akt akuzën ende pa përfunduar faza hetimeve dhe intervistimi. Për të katërten ditë me radhë, presidenti Hashim Thaçi sot është intervistuar nga prokuroret e gjykatës speciale me Seline Hag. As kësaj here i pari i shtetit nuk u deklarua para gazetarve, para se të filloj intervistimi. Avokati i akredituar nga gjykata speciale Taulant Hodaj, thotë se në bazë të praktikave të mëhershme, asnjë intervistë nuk ka zgjatur më shumë se 3 ditë. Avokati Hodaj vlerëson se kjo zgjatje e intervistimit lë të kuptohet se Hashim Thaçi po i përgjigjet pyetjeve të prokurorëve. Nëse vetë ka vendosur të përgjigjet gjitha pyetjeve, atëherë normalisht merr kohë, pasi që nëse shohim historikun me gjykata speciale, raportit të martit, raportit e Williamson e Kende, shihet se një ndër akuzat kryesore do të jenë ndaj zotit Thaçi dhe shtabit të përgjithshëm së pjesëmarrësve dhe besoj që ato kanë më pyetë shumë pyetje ata, për arsye që ndoshta secila akt akuzë janë të lidhur direkt apo indirekt me këtë. Kështu që nëse ka vendosur të përgjigjet të gjitha pyetjeve, atëherë është e kuptueshme që ka mundësi zgjatë ende. Avokati Hodaj vlerëson se Prokuroria Speciale në bazë të publikimit e akt akuzës të 24 prillit ka bazë ligjore që ta mbajtë arrestuar apo në paraburgim presidentin Thaçi. Po ka autoritet, ka bazë ligjore që për arrestim dhe paraburgim. Prokuroria ndaj të gjithëve, e posaçërisht ndaj këtij rasti kur ata e theksojnë që kanë ndërhyrje në drejtësi. Në këto dy situata isha, presidenti kthehet në Kosovë derisa të merret një vendim tjetër nga gjyqtarë procedurës para prave, ose nga një ftesë potenciale tjetër e zyrës së prokurorit, ose mund të arrestohet dhe para burgosit. Si pas avokatit e akredituar nga gjykata speciale, pala mbrojtëse e presidentit ka pasur të drejt në bazë të ligjit dhe rregullores procedurës që të kërkojnë nga prokurorët e specialës që intervistimi i Hashim Thaçit të zhvillohet në Kosovë dhe jo në Hagë. Personalisht, të isha kanë ekipin mbrojtës presidentit, nuk e kisha udhëzu të veprojnë në këtë mënyrë. Sepse është presidenti i shtetit, sa do këtë do mund në mund kundështu e jo, për në kapacitet se është hera parë që përndodhë një stëri një president, shkën në një gjykatë në një shtetë tjetër, sa është në detyrë, edhe mirët marrin pyetje. Pas praktikës rrasë me herët, prokuria ka shkuj ka marrin pyetje në për hotele, në për zyre, në për vendë ndryshme. Pra të kërkohet në mënyrë të lishme, që kjo të bëhet me një vend tjetër, që për shkak të pozitës që e ka, mos të bjen Kosova ose interesi Kosovës mos të dëmtohet. Nuk ka informacione nëse mbrojtja e presidentit Thaçi ka kërkuar apo jo nga prokuroret e specialës që intervistimi të zhvillohej në Kosovë. Zyra e prokurorit të specializuar me 24 qershor kishte publikuar akt akuzën e paraqitur me 24 prill në dhomat e specializuara të Kosovës. Njëkohësisht kishte publikuar edhe emrat e Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit si të dyshuar për krime lufte. Avokati Hodaj vënë pas se prokuroria ka bërë shkelje të kodit të sjelljes, procedurave të veprimit, sepse ka publikuar emrat e të akuzuarve pa u konfirmuar akt akuza. Është shumë interesant që është grit akt akuza, është duke konfirmuar tash mas 2 muje thire, që nuk është e zakonshme në një procedurë penale ndërkombëtare. Se zakonisht ftohen për me dhënë intervistë në fazën e hetimit para ngritjes akt akuzës. Pas e bëjtë akt akuzë, pas taj vetëm kur të fillon procesi gjyqësor. Prokuroria zakonisht e kryen intervistimin. Si pas ti, avokatin mbrojtës i presidenti Thaçi mund të ankohet për këtë qasje. Thotë se një gjë e tillë nuk ka ndodhur as një herë me parë. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kanë nisur takimin në Bruksel për herë të parë ball për ball në kuadër të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Takimi sot mpason një videokonferencë që u mbajt të dielën e 10 korrikut, me cilën u shënua edhe rifillimi i bisedimeve të pezulluara që nga vjeshta e vitit 2018. Para takimit përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell pasë inkurajon Kosovën dhe Serbin që të zhvilloj një dialog në frymën e kompromisit dhe pragmatizimit.
Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan në Bruksel për herë të parë në kuadër të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell tha para takimit se është i kënaqur të shoh se Bashkimi Evropian është rikthyer në timonin e procesit. Jam shumë i lumtur që po ju adresohem vetëm 4 ditë pas takimit të nivelit të lartë të dialogut të Beograd-Prishtinë. Takimi së dielës ishte i pari pas një pushimi prej 20 muajve, një kohë gjatë kjo. Jam i lumtur që po e shoh se BE është kthyer në udhëheqje të procesit. Presidenti i Serbisë dhe kryeministri i Kosovës janë sot këtu me ne në Bruksel për takimin e parë në prani fizike. Duke u takuar për herë të dytë brenda javës, dy liderët tregojnë për kushtimin e tyre ndaj dialogut të ndihmuar nga Bashkimi Evropian. Borrell më tutje theksoi se pret që takimi të jetë konstruktiv dhe bisedime të sjellin normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Duhet të mirëpres shumë këtë. Sot pres një takim konstruktiv, diskutimin e elementin e parë të temave tona, që do të kontribuojnë në normalizimin e gjithë përfshirës ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Inkurajoj të dyja palët që të qasen bisedimeve të sotme në frymën e kompromisit dhe pragmatizmit për të ardhmen evropiane të qytetarëve të Kosovës dhe të Serbisë. Takimi i fundit në Bruksel ishte mbajtur më 8 nëntor të vitit 2018 ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe ati serb Aleksandar Vučić, por bisedimet u pezulluan pasi që qeveria e Kosovës vendosi tarifa prej 100% ndaj mallrave serbe. Bisedimet Kosovë-Serbi të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian që filluan në vitin 2011, siguruan një varg marveshjash, një pjesë e madhe të cilave nuk janë zbatuar kur. Filtari presidentit Hashim Thaçi, Adil Behramaj, reagoi ndaj shkuarjes së kryeministrit Abdullah Hoti në Bruksel për vazhdimin e dialogut me Serbin. Behramaj u shprese çfarë përkërkon atje Hoti pa mandat të kuvendit, pa unitet, pa konsensus politik, pa platformë të dialogut, pa transparencë publike, pa grupin e ekspertëve, pa koordinim dhe pa pëlqim të partnerëve të qeverisës. Këshilltari president Thaçi Adel Behramaj tha se Hoti nuk mund të përfaqësojë as LDK-n, lërëm Kosovën. Shtoi se që nga 24 qershori, kur u anulua takimi i Washingtonit për shkak të publikimit të çuditshëm të propozim akt akuzës nga zyra e prokurorit të specializuar, Abdullah Hoti nuk e ka thënë as një fjalë të vetme në përkraje të presidentit, ndonë se ai gjeti kohë ta uronte edhe Liverpoolin. Këshilltari presidentit Thaçi Adil Behramaj tha se edhe pse distanca në mes të zyrës së presidentit dhe zyrës së kryeministrit nuk është as 50 metra, Hoti nuk e mori mundin më asnjëherë që të vinte dhe të takonte, jo vetëm për të koordinuar, por as për të shprehur një solidaritet krejtësisht njerëzor, thuhet veç tjerash në këtë reagim. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka njoftuar për 132 raste të reja me koronavirus dhe 83 të shëruar nga gjithsej 486 mostra të testuara. Në 24 orëshin e fundit u shënuan edhe 6 raste të vdekjeve nga COVID-19. Rritja e rasteve me COVID-19 në dy javët të fundit ka bërë që Kosova të radhitet e para në Evropë, sa i përket mesatare së rasteve të reja të infektimit me COVID-19 për 100.000 banor. Një gjë e tillë reflektohet në tabelën e nismes evropiane për stabilitet, të cilën e kanë krijuar me të dhënat e marra nga qendra evropiane për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve. Sipas kësaj për llogaritjeje, Kosova për 100.000 banor ka 124 raste të reja me COVID-19, pasuar nga Mali i Zi me 123 raste të reja dhe Luksemburgu me 100 raste. Sot u konfirmuan edhe 132 raste të reja me virusin korona. Infektologu Sali Ahmeti jep vlerësim për rritje në rasteve me koronavirus. Ditëve të fundit, për arsye që une realisht po ju thom nuk e kom të kjo pse qysh tek, por ka qenë një perceptim nga ana e gjithëve. E gjithëve qytetarë jam edhe une, e gjithë qytetarë po thom. Qytetarë janë gjithë
pe nivele mai larte, de reaștu, se virus perceptim, pra kreti kondër ndajve, deri në perceptimin e teorive konspirative, se virusi nuk se ekziston fare, se kreti këto e në skenaret e përgadituna, që kjo ka krijue një qasje indiferente, mos përfilin nga këti virusi dhe ka rezultu me shtimin e numrit të rasteve. Rastet e reja me COVID-19 u paraqiten edhe në komunën e Gjakovës. Gjendja momentale në komunën Gjakovë, deri tani kemi 122 pacientë që kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Po sipas informacioneve që kemi, gjendja në përgjithësi është mirë. Momentalisht në spitalin regional Isa Vrejza këtu në Gjakovë i kemi të hospitalizuar mbi 60 pacientë, të cilët një pjesë gjysma atyre janë të testuar dhe kanë dalë pozitiv, ndërsa gjysma tjetër presin rezultatet në të ardhmen të shohim më pozitiv apo siç do të ndodhë ata. Infektologu Sali Ahmeti vlerëson se ditëve të ardhshme do të ketë rënje të numrit të rasteve me COVID-19, marë parasysh ndërmarrjen e masave të reja. Efektet e mirëfiltrat këtyne masave do të vren pas 4-5 dite një jave, aty si do qoftë ne do të ditë të ardhshme, unë jam shumë i bindën se do të kemi rënje të numrit të rasteve, qoftë infekture, qoftë edhe atyre që do të kërkojnë ndihmë spitalore. Edhe në komunën e Gjakovës thonë se po i zbatojnë masat e reja të qeverisë. Ditëve të fundit pas masa shtetit që ka marrë qeveria Republikës së Kosovës, edhe komunën e Gjakovës po i zbatojnë masat, domthonë spitali komunal i komunës së Gjakovës është çdo ditë në teren, edhe së bashku me policinë e Kosovës stacionin këtu në Gjakovë, në ditëve të fundit kemi një respektim më të madh të masave në komunën e Gjakovës. Si pas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, deri më tani janë 5369 infektuar me COVID-19, prej tyre 2525 të shëruar dhe 118 raste të vdekjeve. Në Prishtinë nisi kryerja testimeve serologjike për koronavirus, si pas drejtorit të shëndetësisë në këtë komunë Bujar Gashi, ky testim bëhet brenda 30 minutave. Kërkesat për këtë testim janë të mëdha, ndërsa Komuna e Prishtinës ka kontraktuar 10.800 teste. Bisedën me zotrin Gashi e zhvilloi kolegu Batir Cakolli. Drejtor, erdhën më në fund testet serologjike dhe filloi testimi i qytetarëve. Si përjetë këtë proces dhe sa teste aktualisht janë disponim për qytetarë? Aparatura është vendosur dhe dje i kemi bërë disa prova. Sot kemi filluar me testimet e normalisht stafit, fillimisht në njërë që të shohim se si janë, si po funksionojnë dhe ku jemi. Dhe më dhe në afërsisht 30 testime sot janë përfundojnë sot gjatë ditës. Dhe që nesër do të rrisim, që nga nesër do të rrisim kapacitetet dhe duket që po shkon mirë, kështu që të presim. Aktualisht ne jemi furnizuar me 10.800 teste, dhe më dhe praktikisht i kemi afërsisht 11.000 teste në dispozit. Dhe do të ketë edhe testet tjera në të ardhmen, me cila do të furnizohemi, në varsisht prej nevoja dhe në varsisht prej mekanizmit veprimit si do të realizohem në të ardhmen. Cilë qytetar kanë drejta bëjnë të test, apo ka kategorizime? Praktikisht to janë teste serologjike, kam spiguar në disa prej emisioneve, nuk janë testet me real-time PCR, e cila mirët me strisho, këto bëhen teste me gjak, ku janë disa prej imunoglobulinave apo antitrupave që krijuan në organizmin e njerit, dhe e rëndësishme për neve është që të zbulojmë se kryesisht bëhen hulumtime në këtë mënyrë me këto teste, që të zbulojmë përqindjen e qytetarëve cilët kanë kaluar, kryesisht që kanë kaluar COVID-19, në mënyrë që të punojmë me statistika dhe të krijojmë strategji të re për tutje, dhe më thëmë për mujtë e verës që kanë betë dhe kryesisht të përgatitemi për vjeshtën. Sa i përket pyetjes se cilat kategori ose cilë qytetar do të testohen, tani më është kemi angazhuar epidemiolog të cilët do të mirën edhe me statistikat dhe me mënyrën e testimit, në çfarë forme do të bëhet, çfarë formë e testimit dhe përzgjedhjes së rasteve do të bëhet në të ardhmen dhe opinionit do të njoftohet me kohë. Si është gjendja aktuale e atyre që janë të sëmurë dhe cilë është angazhimi komunës në identifikimin e rasteve të reja? Kemi rënje të testimeve, dhe me tonë nëse zvoglojmë numrin e testimeve, do të kemi rënje edhe të testuarve pozitiv. Dhe në praktikisht që nga dje, testime në Komunë e Prishtinës në qendrën kryesore të njëksisë familjare, mostrat që janë marrë çdo ditë, nga 100 mostra nuk mirën,
dhe kjo me njerë zvoglon numrin e të testuarve dhe me zvoglimin e numrit testuarve do të kemi numër edhe më të vogël të rasteve që dalin pozitive. Urojmë që të zvoglohen dhe të kemi numër sa më të vogël. Mirë po, kjo do të vazhdoj për shkak se kemi rreth 1200 raste aktive në kryeqytet, që është një numër jashtëzakonisht i madh dhe probabiliteti për hapjes dhe rasteve të reja sigurisht së është i madh. Se nuk bëhen testime në komunën e Prishtinës, çfarë po ndodhet deri tash është bërë? Testimin me këtë formë, real-time PCR, tani e bën vetëm Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik me qendrën klinike universitare, që nga dje i kemi ndërprerë testimet në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, dhe ka kaluar për shkak se ju e dini që nga marsi i kemi ndihmuar institutit me marrjen e mostrave, ku i kemi marrë rreth 3500 mostra në qendrën kryesore të mjekësisë familjare që nga fillimi i pandemisë deri tani. Mirë po, nga dje, stafi dhe ekipi i laboratorit janë angazhuar me testet serologjike, ka rënë numri i kërkesave nga instituti për realizimin e testeve dhe me këtë që nga dje në marrëveshje normalisht me Institutin Kombëtar, kemi përfunduar si proces bashkëpunimi që nga marsi. Në bazë gjendjes aktuale, pritet shtimi rasteve me COVID-19 komunën e Prishtinës dhe a ka komunën e Prishtinës, më themi, forcë për përballimin e kësaj gjendje? Praktikisht unë uroj që të mos kemi dhe me masat e fundit të cilat janë marrë nga niveli qendror dhe janë duke u zbatuar në përpikmëri nga qytetarët, një përqindje shumë të madhe ditët e kaluara dhe sot e vrejmë që praktikisht nuk shoh person pa mask gjatë gjithë ditës, nga mëngjesi që kam lëvizur nga qendra në qendër dhe nga drejtoria në drejtori, nuk shoh qytetarët cilët janë pa maska dhe mendoj se këtu është çelësi i suksesit. Nëse arrijmë që këtë ta mbajmë spaku për një muaj, unë mendoj se shumë shpejt do të arrijmë në rastet zero sa i përket COVID-19. Drejtori, faleminderit shumë për kohë. Faleminderit juve dhe uroj dhe lutem gjithë qytetarët që të zbatojnë rekomandimet, sidomos tre rekomandime të bazë, të cilat janë shumë të rëndësishme: mbajtja e maskës, mbajtja e distancës dhe higjiena e dhurve. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë kërkon respektimin e masave kundër koronavirusit. Në këtë kontekst thuhet se fokusi duhet të jetë edhe mbrojtja e prodhuesve dhe konsumatorëve. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Vesel Krasniqi, shoqëruar nga inspektorët, doli në teren për të parë nga afër se sa po zbatohen në masat anti-COVID-19. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Vesel Krasniqi tha se gjatë një javë inspektorati i tregut ka gjobitur disa prej bizneseve dhe qytetarve që nuk i kanë respektuar masat për parandalimin e përhapjes së virusit korona. Kur i kthim masat, ka qenë një vështirësi me cilën inspektoriati jon është përball me bizneset, mirë po duke parë misionin e tyre që është me kryesisht në futin apo vendisimin e tyre që masat duhet patjetër të respektohen për shkak të rritjes së numrit të infektuarve. Në këtë rast ka pas raste që kemi pas probleme, mirë po dikun jenë përdorë edhe gjoba nga inspektoriatet sanitare. Dhe në këtë rast unë muj me thonë plotësisht që tani ajo që ka po shohëm edhe në qytet, edhe në përmarkete, edhe në gastronomi, unë thëmë që inspektoriatet kanë bërë një punë jashtëzakonisht madhe 24 orë deri do të 10-11 natës, vazhdimisht në për komuna tashmo jënë tri hapat të cilët do t'i ndjekë si cili qytetarë, vendosjen e mosës, distancën dhe sigurisht dezinfektusë. Ministri Krasniqi tha po ashtu se fokusi i tij në këtë mandat do të jetë mbrojtja e prodhueseve dhe konsumatorëve. Kjo trup tashmë një javë do të është arrit inspektimet e saj në tërë vendin, do të në tërë komunat dhe unë sot gjeta pa ku dalë edhe nga ofert të shohë dhe vetë se so për respektuar këto mosa nga qytetarët sigurisht edhe nga bizneset tona. Njëjtën kohë duke pas parasysh shumë takime që kam bajt me shoqata të ndryshme, kam pas aty këtu disa ankesa dhe në kuadër të kësaj ne sot së bashku me ekipet inspektuese pam nga ofër do të thotë se sa qëndrojnë ato ankesat të cilat i kanë ngrit ato shoqata. Ne në këtë rast morëm disa mostra sigurisht për të parë nga ofër lidhur me sasinë dhe cilësinë. Ne në PR-in tonë kemi thënë edhe në fillim që fokusi ynë i kryesor do të jetë mbrojtja e prodhuesve vendor, mbrojtja e konsumatorit. Ministri Krasniqi bëri të ditur se inspektimet në teren do të vazhdojnë 24 orë në ditë për të siguruar se bizneset po respektojnë masat kundër pandemisë. Bizneset, punëtorët dhe kategoritë sociale janë në pritje të përkrahjes nga pakuja emergjente fiskale për të zbutur sa të pak pasojat nga pandemia e koronavirusit. Por duket se këto para nuk do të mund t'i marrin as javën e ardhshme.
Bizneset qysh nga marsi po presin mbështetjen e shtetit për biznese dhe punëtorë të dëmtuar nga pandemia e koronavirusit, ankohen për zvarritje të këtyre pagesave. Na jemi në korek, jemi të folë qysh pagat e prillit, pagat e dyta hala nuk janë ekzekutu. Është mandej pjesa e qirave që ende nuk është ekzekutu, pjesërisht është ekzekutu. Për deri sa parja e gatshme nuk shtihet në funksion, atëherë normal që gjithë se cili biznes ka me pas problem. Të mbije tesa, se nuk jena të folë asë për fitem, dhe ky vetë nuk besohet që ka me pas dikush në biznes fitem. Në odën e afarizmit të Kosovës, konsiderojnë se zvaritja e zbatimit të këtyre masave emergjente humbet edhe efektin e kësaj mbështetjeje për bizneset dhe punëtorët. Për këta 3 muaj e gjysë, ne ende nuk janë ekzekutu pagat asë edhe për 1 muaj, edhe ajo të thuhet pagë minimale, që është shumë e vogël në krahasim me kërkesat dhe nevoja që i ka qytetarët i kanë pasur dhe punëtorët në vendet e tyre punës. Kemi pagën e dytë që asë se ka fillu më diskutu, janë qirat dhe nevoja shumë e madhe është që të vazhdohet edhe për mujnë qëshor, korek, gosht, ndoshtë edhe shtator, njërë që të kemi mundësi, të kanë mundësi bizneset, që të sëkohet të keni përkrahje për mi mbajt punëtorët në punë, edhe të kemi mundësi për mbjetes që të mos shkojnë dhe të falimentimi i tyne. Shqyrtimi i dytë i projekt ligjit për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2020 është paraqartë të bëhet në seancën e Kuvendit të Kosovës më 23 korrik, nëse Komisioni Parlamentar i Buxhetit dhe i Transfereve arrin të kryej punën e tij. Pra, jo këtë javë, për javën e ardhshme pritet që të bëhet mbledhja e komisionit, mirë që me shqyrtu amandamentet edhe me procedu pasaj për lexim dytë. Deputeti nga radhët e vetëvendosjes Murati pohon se për këtë projekt ligj kishin pasur vërejtje të shumta për defektet dhe për praktikat që janë aplikuar në këtë projekt ligj, duke filluar prej një çek blanko që kërkohet nga kuvendi në vlerë 300 milion euro pa adresë. Pra kjo është brenga jonë, ndalimi keq përdorimit. Edhe do të shohim nëse këto gjana, me gjithë se do t'jetë tepër e fështirë, po do të shohim nëse do të mund të regulohen me amandamente, deri në afatin e caktum, e tek pastaj të shohim se si mund të veprojmë. Zyrtarë të Ministrisë së Financave nuk folën për këtë preokupim të mira bizneseve dhe qytetarve të kategori sociale, që po presin parat e pakos emergjente fiskale. Pandemia COVID-19 përveç shëndetit publik ka goditur rënd edhe ekonominë e vendit, përfshirë këto edhe sektorin e ndërtimtarisë i cili ka pësuar dëme të mëdha gjatë këtyre 4 muajve. Sipas ndërtimtarëve, nëse situata vazhdon të jetë e njëjtë, dëmet do të jenë edhe më të mëdha. Biznesi ndërtimeve në Kosovë është zhvilluar shumë, sidomos në 10 vjetët e fundit. Trendi ndërtimit edhe këtë vit kishte nisur me dinamik të njëjtë, mirë po për shkak të pandemisë u ndërprej sikur të gjithë sektorët e tjerë. Kryetari i Shoqatës së Ndërtimtarëve të Kosovës, Brahim Selimaj, përmendi disa nga vështërsitë me të cilat janë përballur ndërtimtarët gjatë pandemisë. Në radhë parë ne kemi pas probleme si çdo kush tjetër dhe ndërtimtaria, si është digasteri më i fuqishëm, cili punson më së shumti, ka pas probleme fuqinë punëtore sepse janë gjithandej Kosovës të cilët udhtojnë për aty ku ndërtohet më së shumti siç është kuvendi komunal i Prishtinës. Në fillim kjo na ka përcjell kjo barje. Me pastaj ona financiare, për të cilën është dashur qeveria e tanishme, që me rishqyrimin e buxhetit të ndërmarrë hapa më sigurt që ta mbaj këtë fuqi punëtore cila është Në tash për tash, si mund të mbahet. Nëse kishte me reagu me një herë, në lidhje me atë ndihmën që është bërë një herë në diku 20% mjetele që kanë qenë të akordu me 170 milion, dhe nuk janë akordu ato mjetene për aty ku duhet, dhe më thonë tek punëtorët, dhe tani nëse nuk ndërmerët një hap maj shpejt, që të ndimohet dhe ta kem një infuzion.
Besart Baruti, drejton një kompani të ndërtimtarisë, parashikon se pasojat në ndërtimtari mund të jenë edhe më të mëdha nëse zhvillimi ekonomik vazhdon me këtë ritëm. Punimet kanë vazhdu thuja normalisht, me përjashtim 2 mujt që kanë qenë vendime për ndalim të punëve. Gjitha pagesat janë bërë si kur pandemis, edhe në pandemi edhe tash po vazhdojmë njëjtë. Problemi më i madhë për neve ka qenë edhe mungesa diasporës këtë vetë në Kosovë që ka qenë një numër shumë i vogël i tyre, pasi klientat shumica e tyre janë nga diaspora. Kryetari Shoqatës së Ndërtimtarëve Ibrahim Selimaj tha se janë drejtuar qeverisë me disa kërkesa për t'u dalë në ndihmë. Për neve kemi pasur takime të ndryshme, kemi pasur me Ministrinë e Financave, kemi pasur me Ministrinë e Punës dhe Miqenies Sociale, ministrët e tyre dhe kemi kërkuar që të ungjen së bashku me Bankën Qendrore dhe Banka Qendrore me rekomandimet e veta ta bëj për të gjitha bizneset në Kosovë, ta bëj reprogramimin, shtyrjen e afateve të kredive se cili biznis i cili është në Kosovë pak apo shumë është i ngarkuar nga bankat të cilat janë tekni komerciale në Kosovë, dhe nikosisht nëse qeveria kishte me mujtë me marrë një hap ma të sigurt që ne të mbesim në këmbë tonë, që kamatat të cilat janë enorme ende në Kosovë, ato kamata për gjatë kësaj kohë të pandemis, nëse kishte me mujtë që të ndihmoj direkt që këto kamata t'i paguën qeveria dhe jo neve. Besart Baruti, drejtuesi një kompanie të ndërtimtarisë, mendon se qeveria nuk po merret sa duhet me ekonominë. Qeveria mendoj që është duke u angazhu në gjëra më të parëndësishme që janë, ajo duhet me jap një kontribut më të madh në ekonomi, se pa biznese stabile edhe zhvillimi ekonomik ka më stagnu. Nëse vazhdon me këtë ritëm, nuk di ku kena me përfundu si shtetë. Pasi edhe kapacitetet të urem shumë të vogla në krahasim me shtetet më të mëdha të Evropës që janë. Sipas një ankete të bërë nga Udat Ekonomike të Kosovës, delse sektori më i rrezikuar nga pandemia është ndërtimtaria me 75%, sektori shitjes me pakic me 57.3%, prodhimtaria me 56.6% dhe tregtia me shumic me 54.7%. Ministri Ekonomisë dhe Ambientit Blerim Kuqi priti në takim bordin, menaxhmentin dhe sindikatën e Telekomit Kosovës pas bllokimit të llogarive bankare të Telekomit. Ministri Kuqi ka kërkuar raportim në tërsi për rrjedhën e këtij rasti derisa sindikata e Telekomit paralajmëron grevë dhe protesta në rast se nuk zhbllokohen llogaritë. Bllokimi llogarive bankare të Telekomit të Kosovës sipas sindikatës së kësaj kompanie ka shkaktuar një dëm të pariparueshëm, duke rrezikuar kështu ofrimin e shërbimeve të pandërprera të komunikimeve elektronike, përfshirë këtu edhe ofrimin e shërbimeve për të gjitha institucionet e Kosovës. Telekomit të Kosovës i janë bllokuar llogaritë bankare nga përmbaruesi privat për rastin me Z-Mobile, pas vendimit të gjykatës themelore në Prishtinë të 6 korrikut. U kalua në fuqi urdhri për mbarimor për obligimin financiar rreth 24.6 milion euro ndaj Z-Mobile. Federata Sindikale e Telekomit paralajmëron protesta nga dita e hënë, nëse nuk zhbllokohen llogaritë bankare të Telekomit deri nesër pasdite. Kur sigurohet, cenohet siguria kombëtare dhe kur cenohet 3500 familje me metë pa punë dhe pa të ordra, atëhere radikalizmi është i gatshëm, domthonë vetë ajo që apo thonë është e pashmangshme dhe sigurisht që nuk do të respektohet as masat, as ato pika që i thojmë për protesta, sepse nuk kemi ku shkojmë. Domthonë ne kemi proklamu mbi 3-4 vite institucionet që është nga një gjohë tilë, nga njerës të papërgjithshëm brenda Telekomit, nga kontratat të dëmshme, mbi afera korruptive është u cenur rendi publik në Kosovë dhe siguria Telekomit. Një dit pas blokimit të llogarive bankare, Ministri i Ekonomisë dhe Ambientit Blerim Kuqi
priti në takim bordin, menaxhimentin dhe sindikatën e telekomit të Kosovës. Si pas kumtesës së ministris, Ministri Kuqi kërkoi nga drejtuesit e organeve të telekomit që të raportojnë në tërsi për rjedhën e këti rasti dhe hapat që janë ndjekur në se cilën fazë. Gjithashtu nga menaxhimenti u kërkua të raportohet për performancën e tanishme të kësaj ndërmarrje publike. Këtë takim e konfirmoi edhe kryetari i sindikatës së telekomit, Lami Balaj. Sot te kemi pas një takim me ministrin, ku kemi bërë çarta qëndrimet tona si punëtori, kemi dhënë rekomandimet tona për qeverinë që me ardhë deri te deblokimi i gjirollogarive, sepse këtu nuk cenohet vetëm rendi publik me protesta për mirëqenie sociale, po është duke cenuar gjithë siguria kombëtare, pasi që të gjitha institucionet shtetërore janë të lidhura me Telekomin e Kosovës. Ministri e ka marrë në përgjithësi dhe pak më herët e poshtë një deklaratina që sot i ka anuluar të gjitha takimet, është duke marrë vesh me Telekomin. Gjykata themelore në Prishtinë vendosi për përmbarim realizim të borxhit mbi 24 milion eurosh ndaj kompanisë Dardafon.net, e cila kishte fituar rastin në arbitrazh. Akademinë e Kosovës për siguri publike po vazhdon trajnimi profesional i kadetëve të policisë së Kosovës të gjeneratës së 55, i cili ishte ndërprer në mars për shkak të përhapjes së koronavirusit. Është vendosur që trajnimi të bëhet online në pjesën e teorisë, ndërsa pjesa praktike operative po zhvillohet me numër të vogël të kadetëve. Praktikat profesionale operative kadetët në Akademinë Policore të Kosovës po zhvillojnë në një mënyrë jo të zakonshme. Ata po mblidhen në numër të vogël për të ndjekur trajnimin me qëllim të mbrojtjes nga COVID-19, ndërsa mësimi online aty po zhvillohet rregullisht. Me krejt këto është njoftuar sot Ministri i Punëve të Brendshme Agim Veliu, para së cilit kadetët demonstruan përdorimin e armës në dhomën simulative për trajnime me armë zjarri. Ata kishin përgatitur për ministri një seancë trajnime me armë zjarri në vendimarrje. Çka do të thotë vendimarrja? Është vendimi ku kadeti në bazë të instruksioneve të cilat i ka pasur ligjërat armasnia ose trajnimit merr vendimin a me përdor forcën vdekjeprusë armën, zakonisht ajo shkon në fillim harrova, shkon në forcë proporcionale. Ndërsa instruktori Arben Rustemi tregoi se kadetët policor aftësohen në përdorimin e armës së zjarrit në teori dhe praktik. Si pajisën së në fesë, ne përdorim parësë për me aftësu kadetët, në fillimisht në përdorimin e armës, në njojen në vito, pas taj dhe përdorimin në thasë statike, pas për aftësimit për një periud, në vazhdojnë atë pjesët e skenarën në ndimarën. Përveç kësaj, Ministri Agim Veliu u takua me udhëheqjen e Akademisë Policore. Unë e vrejta se këtu është duke u punuar mjaftë edhe përmes platformave të ndryshme online për pjesën teorike, po për pjesën praktike edhe këtu. Po ta rast të takuam personalisht me kadetët e riu, dëshirova sukses në punën e tyre edhe jam i bindur që ata do të arrijnë edhe për kundër këtyre vështërsive që po na imponon COVID-19. Drejtori Akademisë së Kosovës për Siguri Publike, Ismail Smakiqi, tha se trajnimi profesional i kadetëve të policisë së Kosovës po vazhdon online për shkak të situatës së krijuar nga përhapja e virusit. Kadetët përveç mësimeve të drejtë për drejta, kanë edhe praktika profesionale, do të operative, dhe më në fund vendosim që të vazhdoj trajnimi online për këtë pjesën teorike, kurse pjesa praktike t'i kthejmë kadetët me një numër shumë më të vogël, një që të jenë të mbrojtur. Udhëheqja e Akademisë Policore njoftoi se kanë ndërmarrë të gjitha masat mbrojtëse kundër infektimit me COVID-19. Në Maqedoninë e Veriut u mbajtën dje zgjedhjet parlamentare. Sipas rezultateve preliminare, LSDM-ja ka fituar 46 deputet, VMRO 44, BDI 15, Alianca për Shqiptarët 12, e Majta 2 dhe PDSH një mandat. Filluan të skadojnë afatet. 20 ditë pas mbajtjes së zgjedhjeve duhet të mbahet seancë konstituive ku do të formohet përmbajtja e 10 me radhë parlamentare. Më së voni, kjo gjë duhet të ndodhë më 5 gusht. Si pas rezultateve të deritanishme jo zyrtare nga KSZ,
Nga 99.4% vend votime të përpunuara, në kuvend do të gjenden këto parti. LSDM 46 deputet, VMRO DPMN 24 deputet, Bashkimi Demokratik për Integrim 15 deputet, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa 12 deputet, E Majta 2 deputet, Partia Demokratike Shqiptare 1 deputet. Nëse deri më 5 gust seans konstituive nuk e thirë kryetari deri tanishëm i kuvendit Tala Xhaferi, këtë gjë do të duhet ta bëj vetë deputetët, ndërsa me seancën do të kryesoj deputeti më i vjetër. Pandemia me koronavirus si ndryshime edhe në punën e kuvendit. Sala Macedonia, në të cilën deri më tani janë mbajtur seancat plenare, tani do të zëvendësohet me sal tjetër e cila gjendet në katin e fundit të kuvendit dhe e cila ka kapacitet për mbi 600 persona. Me këtë do të sigurohet distanca nevojshme, por pas një kohe më të gjatë, do të kthehet edhe procesi i vjetër i votimit me ngritjen e dorës me çka do të ngadalsohet puna e kuvendit. Si pas informacioneve që i morëm nga shërbimet kuvendore, mediat nuk do të mund të marrin pjesë në seancat, kurse të njëta do të mund t'i ndjekin përmes transmetimit të drejt për drejt. Në salën e re, më medjas nuk do të marrë pjesë as kori diplomatik, diçka që deri më tani ishte praktik gjatë konstituimit të përbërjes së re parlamentare. Pas kësaj, presidenti i shtetit ka afat prej 10 ditësh të jap mandatin për formim të qeverisë, kurse mandatari brenda 20 ditëve duhet të bëjë listë me kandidatët për qeverinë e re dhe ta shkruajë programin qeveritar për 4 vitet e ardhshme. Në fund, qeveria e re sërish votohet nga kuvendi. Sipas kësaj, qeverinë e re mund ta presim ka mesi i gushtit, ose në rast se shfrytëzohen edhe ditët e fundit, kjo mund të ndodhë edhe në fund të verës. Ministrja Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Vlora Dumoshi, gjatë vizitave në për komunat Kosovës, sot zhvilloi një takim me kryetarin e Fushë Kosovës, Burim Berisha, me cilin diskutoi për investimet në kulturë, rini dhe në sport. Ministrja e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Vlora Dumoshi, ka vizituar komunën e Fushë Kosovës, ku është pritur nga kryetari kësaj komune, Burim Berisha. Pas takimit, të dy, Dumoshi e Berisha, thanë se kanë diskutuar për projektet në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit në këtë komunë. Dumoshi po ashtu tha se do të investojnë edhe në kalan e Harilaçit. Kemi kalan e Harilaçit, e cila është në këtë teritor, një kala vërtet shumë unike. Ministria këtë vit, për çdo vit investon, pra në restaurimin, në gjetjen, dhe këtë vit i kemi para pa bugjet 20.000 dhe do të vazhdojmë që të investojmë në këto fushat të cilat janë jetike në përgjithësi për vendin, por edhe në programin e qeverisë Hotit. Dumoshi e Berisha kanë vizituar edhe punimet për Muzeun e Natyrës tek Pishat. Ne po presim, janë disa specifika të cilat një raport duhet me na ardhë për objektin, kështu që kjo një pjesë statikës edhe një pjesë ku këta po hasin në disa pengesa nga projekti i parapar. Tash punimet jonë duke vazhdu, kati par podrumi, kati par ka përfundu, tash etazha e dytë bëhet dhe pastaj me njëherë janë duke punu për me fillue se kjo është një kompleks me tri ndërtesa pra për cilëce, edhe urojmë që të kryhet në them në ato optimalet të cilat jam para pa. Jam koshiente dhe di që bugjeti për këtë vit është para pa shumë pak, dikon 250.000 ose 30.000 euro për ndërtim, por edhe kjo faza dhe kjo situata të cilën ne kemi pas, uroj që punkryesi të gjitha pra punimet të cilat i arsyeton që i ka kry, ne do të jemi të gatshëm të paguajmë pagesat. Ndërsa kryetari i komunës Fushë Kosovës, Burim Berisha, tha se me ministrën Dumoshi kanë biseduar për investimet kulturore dhe sportive në këtë komunë. Diskutuam për realizimin e disa projekteve, si që është palestra sportive, pastaj një fush për të ardhmen, një fush sintetike, pastaj disa investimet e tjera
në trashëgimi, në rini dhe në fushat të tjera. Ishte një takim shumë i këndshëm, shumë miqësor edhe në këtë kohën e pandemisë, por ne do të vazhdojmë të punojmë bashkë që të kemi sa më shumë fusha sportive, evente kulturore dhe të ngjashme. Ministrja Dumoshi tha se do të mbështesin disa projekte të kësaj komune të cilat do të ndikojnë në përmirësimin e kushteve për sportistët e kësaj ane. Këtë përfundoi magazinin informative 21 Live News. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim.